Për shqiptarët që jetojnë në Serbi, rezultatet e zgjedhjeve të përgjithshme të javës së kaluar atje nuk sollën ndryshime. Me një rezultat të prishëm politik të fitores së Partisë Progresive Serbe të presidentit serb Aleksandar Vučić, përfaqësuesit politik të shqiptarëve që jetojnë në Lugin të Preshevës tani po vëzhgojnë se çfarë drejtimi do të marrin përpjekjet për krimin e qeverisë së re të Serbisë. Rreth 58.000 shqiptar që jetojnë në luginën e Preshevës do të përfaqësohen në kuvendin e Serbisë nga Shaib Kamberi, i rizgjedhur deputet në këtë legjislaturë të re me rreth 13.500 vota. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zoti Kamberi thotë se zhvillimet të fundit që po përcjellin procesin zgjedhor në Serbi, ku opozita po proteston rezultatet e zgjedhjeve në kryeqytetin serb dhe vëzhguesit ndërkombëtare vendas po kritikojnë autoritetet për një mori parregullsisht që kanë minuar votimin e lirë, janë paralajmërim për një vazhdim të politikës aktuale të Serbisë, siç thot ai, të vonesës së qëllimshme për t'i dhënë një epilog çështjeve që rëndojnë mbi rajonin, përfshirë atyre që lidhen me pozitën e pakicës shqiptare në Serbi. Në mëngjes luan rolin e zjarë vëndësit në mbramje zjarë piksit, pra do të shohin se cilë është interesi ti dhe me gjas interesi ti duket gjartë është që të prolongoj proceset e statuara politike në cilat Serbia merë pjesë. Qoftë kërkesën e BE-s për sankcione, vendosin e sankcione e Rusis, qoftë për fillimin e realizimit të planit Franco-German që e ka dakorduar me kryeministrin Albin Kurti, pra Aleksandar Vučić me gjas në këtë moment po tenton të blej edhe më tepër kohë. Si pa zotit Kamberi, nëse Serbia nuk ndryshon qasin e saj ndaj Bashkimit Evropian dhe dialogut me Kosovën, nuk do të ketë ndryshim as në qasin e Serbis ndaj shqiptarve që jetojnë në Serbi. Këto janë të ndërlidhura, nëse Vučić vendos që përfundimisht të shkoj drejt realizimit të marrëveshjes me Kosovën, besoj që do të ndroj atëherë qasja ndaj Luginës. Por nësa i vendos që ta prolongoj këtë që ndaj Kosovës ta ruaj në një retorikë armiqësore, luftëzitëse, është vështirë të pritet që ai të ketë ndonjë politikë më të mirë ndaj Luginës përfshirë. Studiuesit thonë se vështirësitë që nga mungesa investimeve ekonomike e deri te mosnjohja e diplomave dhe ashtu quajturi procesi pasivizimit të adresave të shqiptarëve që jetojnë në tre komunat në Serbinë Jugore tashmë kanë ndryshuar bilancin etnik dhe rrjedhimisht përfaqësimin politik të shqiptarëve nga ky rajon. Komiteti Helsinkit për të drejtat e njeriut me sedinë në Beograd në një studim të vitit 2021 që dokumenton të fenomenin e pasivizimit e quajti atë një formë të spastrimit etnik përmes mjeteve administrative. Në raportin Minoriteti Shqiptar në pritje, kjo organizat theksoi se shqiptarët në këtë rajon kanë treguar vullnet për të integruar, por Beogradi nuk ka treguar të njëjtin vullnet politik. Autoritetet e Serbisë i mohojnë këto akuza. Dhe më thonë është një lloj diskriminimi i pabesueshëm për të cilin flitet shumë pak. Shtoja kësaj, vitet të fundit se që kemi lajmëruar shqiptarët janë bërë edhe cak i pasivizimit, dhe më thonë një metode shpopulluese nga qeveria serbe, kryesisht do të thënë nga qeveria kohë e presidentit Vučić. Prandaj, rezgjedhja e tij, partisë së tij, është një lajm keq që do të thotë vazhdimësi e këtyre politikave, sepse nuk shihet ndonjë vullnet realisht për të zgjidhur këto probleme. Studiuesja Ferati Sashen Majer thotë se fshirja sistematike e shqiptarëve nga regjistrat civil në pretekstin e verifikimit të adresave në veçantë në komunën e Medvegjës ka ndikuar në uljen drastike të numrit të votuesve shqiptar dhe si rrjedhoi në këtë komunë ku partia presidentit Vučić fitoi 90% të votave, përfaqësimi i shqiptarëve në nivel komunal tashmë është bërë i papërfillshëm. Siç e pam dhe në regjistrat e zgjedhor në komunën e Medvegjës në Bujanovac, mungojnë me mira shqiptarë dhe ata dhe po të kishin vullnet jetë të votonin në Serbia, se me zgjedhjet e 17-vjetorit ata nuk do të mund të shprehin vullnetin e tyre politik, ta për shkak se janë larguar pa vullnetin e tyre në mënyrë arbitrare me qëllim të ndrimit të strukturës etnike, janë larguar nga regjistrat civil. Dhe kjo është pasoja pasivizimit, do më thënë ke faktikisht nuk jemë, edhe pse jeton, ki e lidhje me vend, ki pronë, ti nuk je qytetar i aktive, nuk mund të akzosh asnjë nga drejtat themelore politike, qytetare ose demokratike të ati vende.
Si pa Zotit Kamberi, në Medveç, nga 8 këshiltar që kanë përfaqësuar shqiptarët në nivelin lokal, ky numër tani ka zbritur në 2 mandate në kuvendin komunal, ndërkohë që nga 1.000 votat e dikurshme në zgjedhjet parlamentare, tani janë vetëm 220 të tilla. Por, për kundër migrimit dhe pasivizimit dhe një vullneti të ullët për të votuar në zgjedhjet e treta brenda 3 vitesh, Zoti Kamberi thot se dalja e shqiptarëve në zgjedhje në këtë rajon ishte ndjeshëm më e lartë se në zgjedhjet e 17 dhjetorit, ndonse pa mjaftueshme të sigurojmë shumë se një mandat në kuvendin e Serbisë. Po betejë jonë është e njëjta një kohë të gjatë mjerisht, sepse në asnjë moment në nuk po arrijmë që të gjejmë bashkëbisedues korrekt në Beograd për diskutime për problemet e tona dhe për gjetur zgjidhjet për ato probleme. Roli im do të vazhdoj të jetë në sensibilizimin e problematikave të shqiptarëve, në praktikën e iniciativave, dhe sidomos në kontaktet me korin diplomatik, bashkinë ndërkombëtare në Tërësi, njerë që të sensibilizohet ajo për problemet e shumë të me cilë shqiptarë këtu pallafaqohen. Studiues si zonja Ferati, Sashen Majer, thonë se zhvillimet në Luginën e Preshevës nuk janë të ndara nga zhvillimet në Kosovë. Ajo thotë se sfidat me të cilat përballen shqiptarët në Luginën e Preshevës duhet të trajtohen si pjesë e një diskutimi më të gjerë për minoritetet, të cilat nuk duhet të trajtohen me një standard të dyfisht.